Kemi tani zbritjen e numrave deri në 10.000. Shkojmë me shembullin e parë të njësojmë ndryshimin e numrave. Nën A duhet të njësojmë 7522 minus 3679. I kemi radhitur në shtyll. Tani kemi 2 minus 9 nuk mundemi. Marim 10 shehua. Këtu tani do të nëmbeten 3 vjeqe e këtu do të bëhen 12 njeshe. Pse? Sepse 1 vjeqe i ka 10 njeshe. Edhe këto 2 njeshet bëhen 12 njeshe. Tani kemi 12 minus 9, 3. Me pastaj, 3 minus 7 nuk mundemi, do të marim 100 shehua tani. Këtu do të nëmbesin 400 shehua. Këtu do të bëhen 13 vjeqe. Në gjashëm si sharimin e më pashëm që e bëm, 100 që i ka 10 vjeqe, edhe 3 vjeqe që ishin këtu, po bëhen 13 vjeqe. 13 minus 7 bëhen 6, më pastaj 4 minus 6 nuk mundemi, marim 1.000 shehua. Këtu do të nëmbesin 6.000 shehua. Këtu do të bëhen 14 qindë shehua. 14 minus 6, 8, dhe në fund 6 minus 3, 3. Pra rezultati 3863. Tani në nënbë, do të njësojmë ndryshimin e këtyre dy numrave, 3 minus 7 nuk mundemi, do të marim 10 që hua, këtu mbetet 1, këtu 13, 13 minus 7, 6, pastaj 1 minus 4 nuk mundemi, marim 100 që hua, këtu mbesin 3, këtu do të bën 11 vjeqe, 11 minus 4, 7. Më pastaj, 3 minus 6 nuk mundemi, marim këtu 1.000 shehua, këtu mbesin 7, këtu 13, 13 minus 6, 7, dhe në fund 7 minus 2, 5. Dhe më thënë, rezultati 5776. Kemi tani shembullin 2, të njësojmë edhe në këtë mënyrë. 4 minus 6, nuk mundemi. Kemi pra tani radhitjen horizontale të të zbritshmit dhe zbritësit. Marim këtu një hua, pra një 10 hua, mbesin këtu 0 vjeqe, këtu do të bëhen 14 njëshe. 14 minus 6, 8, me pastaj 0 minus 7, nuk mundemi. Do të marim këtu 100 hua, këtu do të mbesin 400 shë, këtu do të bëhen 10 vjeqe. 10 minus 7, 3. Më pastaj, 4 minus 8 nuk mundemi, do të marim 1.000 shehua, këtu mbesin 6.000 shehua, këtu bën 14 qindë shehua, 14 minus 8, 6, dhe përfundimisht 6 minus 4, 2. Pra, ndryshimi këtyre dy numrave është 2638. Në fakt, këta dy numra, pra ndryshojnë ndërmjet vete për 2638. Që i bie që numri 4876 është për 2638 më i vogël se numri 7514 dhe e anasjellta, ky numër është për 2638 më i madh se ky numër tjetër. Do të kryejm tani shpejt e shpejt dhe këtë ndryshimin tjetër, besoj që tashmë e keni të qartë. 2 minus 8 nuk mundemi, marim këtu një 10 shehua, këtu mbesin 0, këtu bën 12 njëshe, 12 minus 8, 4. Më pastaj, 0 minus 7 nuk mundemi, do të marim tani 100 shehua, këtu mbesin 4, këtu të bën 10, 10 minus 7, 3. Më pastaj, 4 minus 6 nuk mundemi, do të marim 1.000 shehua, këtu mbesin 7, këtu do të bën 14, 14 minus 6 mbesin 8, dhe në fund 7 minus 4, 3. Pra ndryshimi këtyre dy numrave është 3834. Dhe në fund kemi shembullin 3, të zgjidhen barazimet. Nën A kemi barazimin x plus 2875, baras me 7118. Tani, këtë numrin këtu plus 2875,
do ta zhvendosim në anën tjetër të barazimit. Qëllimi është që ta lëm vetëm x-in në anën e majtë. Tani do të kemi x baraz me 7118 përshkruhet, sepse nuk ka lëvizur, ndërkas që numri 2875, që ka këtu shenjën plus, kur do të dalë në anën tjetër, do të bëhet minus 2875. Kjo për arsyen se saherë që ndrohet ana, ndrohet edhe shenja. Pra, nëse një numër kalon nga njëra anë barazimit, në anën tjetër, atëherë do të ndryshoj shenja. Tani kemi x baraz me, do të kryem tani këtu zbritjen, 8 minus 5, 3, me pastaj 1 minus 7 nuk mundemi, do të marim këtu 100 dhe shehua, këtu mbesin 0, këtu 11, 11 minus 7, 4, pastaj 0 minus 8 nuk mundemi, do të marim 1 mishe hua, këtu mbesin 6 mishe, këtu do të bëhen 10 qindëshe, dhe të tani qëfar kemi, do të njësojmë 10 minus 8, 2, dhe në fund 6 minus 2, 4. Pra, x është i barabart me 4223. Do të njësojmë të një nënbë, kemi x plus 1678, baras me 5322. Edhe këtu, plus 1678, do të zhvendosim në anën tjetër të barazimit dhe çfarë kemi tani? X baras me do të përshkruhet 5322, i cili nuk ka lëvizur, ndërsa plus 1678, tani kur do të dalë në anën tjetër të barazimit, do të bëhet minus 1678. Dhe në fund, x baras, do të kryem këtë zbritje, kemi këtu 2 minus 8 nuk mundemi, do të marim këtu 1 dhjeqe hua, këtu mbesin 3 dhjeqe, këtu do të bëhen 12 njëshe. Pastaj, 12 minus 8, 4, 3 minus 7 nuk mundemi, do të marim këtu 100 dhjeqe hua, tani, këtu do të mbesin 200 dhjeqe, këtu do të në bëhen 13 dhjeqe, tani 13 minus 7, 6, 2 minus 6 nuk mundemi, do të marim këtu një mishe hua, këtu do të mbesin 4 mishe, këtu tani do të bën 12 qindëshe, do të mbesim tani 12 minus 6, 6, dhe në fund 4 minus 1, 3. Pra, x i barabart me 3664. Në gjashëm, do të zgjidhim tani nën C, kemi ekuacionin ose barazimin 2658 plus x baras me 8216. Përsëri kemi një zhvendosje tani të këtij numri në anën tjetër të barazimit. Këtu është pa minus, në anën tjetër do të dalë me minus. Pra x do të jetë i barabart me 8216 minus, pra edhe njerë përpërsërisim, këtu nuk ishte minus, dhe kur do të ndroj anën do të bëhet me minus, pra 2658. Dhe tani, këtë zbitje po ju alëm juve, ne do të shohim këtu më një rezultatin, sepse tani më për ju kjo është gjë e lehtë. Rezultati do të jetë 5558. Tani në D kemi barazimin 1576 plus x baraz me 7162. Edhe këtu do të bëjmë një zhvendosje, pra ky numër 1576 do të zhvendoset në anën tjetër të barazimit. Tani do të kemi x baras me 7162,
Ky numër që ishte pa minus, kur e ndron anën e barazimit do të bëhet tani me minus këtu, pra 1576. Dhe në fund, përsëri, këtë zbritje po ju alëm juve që ta verifikoni, dhe rezultati do të jetë 5586.